shpërthen avioni ushtarak amerikan pas fluturimit mbi Korenë e Veriut. Helikopteri ushtarak CH-53 njoftohet se ka rënë afërsi të fshatit Takamura, Takae, në prefekturën e Okinawa të Japonisë Verilindore. Nuk është ende e qartë nëse dikush është plagosur në aksident, sipas Okinawa Times. Policia u dërgua në vendin e rrëzimit për të hetuar rreth orës 18:00 lokale, koha 10 e mëngjesit në Mbretërinë e Bashkuar. Në një deklaratë, shërbimi lokal i zjarrit konfirmoi se një avion ushtarak amerikan u rrëzua në fshatin Takamura Takae. Helikopteri besohet të jetë një CH-53 e Super Stallion, helikopteri më i madh dhe më i rëndë në ushtrinë amerikane. Fotot dramatike tregojnë rënojat e helikopterit të përfshira në flak, dhe media japoneze i ka botuar. Incidenti vjen vetëm disa orë pasi ushtria amerikane bëri prova me disa aeroplan mbi gadishullin korean. Forca aerore japonisë gjithashtu mori pjesë në stërvitje. Forca japoneze e vetëmbrojtjes zetare mendohet të operojnë helikopter CH-53E. Rreth 54.000 ushtarak amerikan janë të vendosur në Japoni në Honshu, Kyushu dhe Okinawa, sipas ushtrisë amerikane.